되면 Genaro, comandante. Fala com o nome do outro. Pena. Está escrevendo. Sot qyteti i Prizrenit, por dhe shteti i Kosovës, kombi, madhështohet edhe me një plak për kujtimore të njerëzve, të herojve të kombit, që dhanë gjithçka për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës, edhe jetën e tyre, vëllezërit Bytyçi, dhe sot ndihem shumë i nderuar si presidenti i vendit, si bashkëqytetari i tyre, zbashku me nonën e vëllezër Bytyçi, me lokën, të bëm zbulimin e plakës së heronjve të kombit, pra vëllezër Bytyçi,
të nderojmë dhe respektojmë luftën e ushtrisë lirimtare të Kosovës, të respektojmë këta tre heronjtë të Kosovës, shtetas shqiptaro amerikan, që lanë gjithë të mirat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të ardhur për të vënë në istikamet e luftës në kuadër të batalionit Atlantiku dhe betejës së Pashtrikut, vëllezërit Vytyçi janë emblema e qlirimit të Republikës së Kosovës. E di se ende drejtësia nuk është ku në vendin e dur për vrasin e vëllezërit Vytyçi dhe shumë vrasit e tjera, masakrat dhejnë për masat të gjenocidit nga Serbia, por një optimist se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të bëjnë presionin e duhur në Beograd në mënyrë që vrasësit e vëllezërit Vytyçi dhe kryesit e shumë masakrave tjera që janë edhe në pushtet në Serbi të marrin dënimin e merituar. Nderime e lavdi gjithë dëshmorëve të kombit, nderime e lavdi heroë vëllezërit Vytyçi. Qeveria Kosovës e u bashkangjit. Lokja po, lokja. Bashkangjit ankesa shumë. Çe lokja mos. Unë tash do më fol. Mirë se ke ardhur këtu, faleminderit shumë. Këto smija jeme vetëm nuk është smija jonë. Këto janë kret kushon shqiptar, kret ka janë e kas janë, me ata janë. Ata kanë ardhur, jo vetëm mua, për tash shqiptarve me ndimu. Unë e tash s'pa dishka me thonë, faleminderit shumë. Shumë faleminderit kretve, se jo vetëm një o dy. Faleminderit. Dërimi. Faleminderit. Mirë, bërë e qazë, se shtë në Ornani.